Në vizitën e tij të parë zyrtare në Kosovë, ministri i deleguar për Europën i Francës Benjamin Haddad u prit nga ministri në detyrë i punëve të jashtme Glauq Konjufca. Haddad tha se Franca e mbështet anëtarësimin e Kosovës në institucionet ndërkombëtare, mirë po theksoi se integrimi në Bashkimin Evropian bazohet në parimin e meritës dhe në përmbushjen e të gjitha angazhimeve të marra. Ne mbështesim integrimin e Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Kjo është pjesë e projektit tonë më të gjerë për ribashkimin e Evropës. Ky proces është kërkues dhe bazohet në angazhimet ndërkombëtare. Në këtë rast, ai bazohet edhe në avancimin e zbatimit të obligimeve që dalin nga marrëveshja e Brukselit. Po ashtu, mbështetet në parimin e meritës që nënkupton reformat, për afrimin me legjislacionin e Bashkimit Evropian, forcimin e sundimit të ligjit dhe mbrojtjen e të drejtave të pakicave. Ne do të jemi shumë kërkues në këtë fushë. Pavarësisht kërkesave të rrepta diplomatike, diplomati francez sqaroi se kurrëzimet nuk kanë për qëllim bllokimin apo ngadalësimin e Prishtinës zyrtare, por ndihmesën drejt arritjes së standardeve evropiane. Ne do të jemi pranë Kosovës në çdo hap të këtij rrugtimi, duke punuar së bashku për të bërë realitet këto ambicie dhe objektiva, plotësisht legjitime dhe të arritshme. Besojmë se kjo është rruga drejt paqes dhe stabilitetit në kontinentin tonë. Ndërsa ministri i jashtëm në detyrë Glauq Konjufca vlerësoi lart rolin e Francës që nga shpallja e pavarësisë dhe ritheksoi zgjedhjen strategjike të Kosovës për të bërë pjesë e familjes evropiane. Republika e Kosovës e ka dëshmuar për kushtimin e palëkundur ndaj reformave demokratike, sundimit ligjit dhe për afrimit të politikave të saj, edhe të jashtme, edhe të sigurisë me Bashkimin Evropian. Në një kohë kur Evropa përballet me sfida të mëdha të sigurisë, besueshmëria e projektit evropian varet nga një zgjerim më i shpejt dhe i drejtë e i bazuar në merita. Marrëdhëniet mes dy vendeve u jetësuan edhe përmes nënshkrimit të 5 marrëveshjeve të rëndësishme dypalshe. Marrëveshjet përfshin mbështetjen për organizimin e lojrave mesdhetare 2030, mësimdhënien e gjuhës frënge, ndihmën juridike në çështjet penale, ekstradimin si dhe financimin e projektit për lojrat mesdhetare përmes Agjencisë Franceze për Zhvillim. Pasdite, ministri Haddad zhvilloi takim edhe me kryeministrin në detyrë Albin Kurti.